Fushnja i braktisur erdhi në jetë në divanin e bodrumit, kamerat fiksua nënën. Kanë dalë detajet e reja të ngjarjes së rënë të ndodhur ditën e sotme në Tiranë, ku një foshnjë e sapo lindur u gjetë braktisur në një garazh makinash në një pallat në Ysberisht. Pas denoncimit të bërë nga një qytetar, pasi dëgjoi të qara fëmijësh, policia ushtroi kontroll në garazhin e një pallati, ku gjeti të mbështjellë me batanie një foshnjë të sapo lindur, e cila u dërgua më njëherë në spital. Burimet pranë spitalit bëjnë me dije se foshnja është përkeqësuar gjatorve të mbrëmjes dhe se fëmija është futur në intubim. Të njëjtat burime konfirmojnë se nga kyçja paraprake kamerave dyshohet se foshnja është lindur brenda në garazh në të njëjtin divan ku u gjetën mbështjellë me batanie. Kamerat e sigurisë nga jashtë kanë kapur edhe gruan që dyshohet, por pamjet nuk janë të qarta. Megjithatë, të njëjtat burime zbulojnë se janë pranë gjetjes së nënës që e braktisi.